Atëherë zoti Lika tashmë 6 marsi foli disi ndryshe, ndoshta jo në pritshmërinë e Partisë Zyrtare Demokratike. Edhe fillimisht realisht brenda grupit deputetëve dhe drejtuesve kryesorë të PD-s ishte e pritshme kjo humbje. U falenderoj për këtë intervistë. Sigurisht unë menova që po fillonim me pyetje tjetër. Masë të vinë radhë. Jo, me përkufizu gjana shtonë dhe të 6 marsi. Unë mendoj që Partia Demokratike e ka shumë ma heret këto që realisht ju i përkufizoni me 6 marsin. Unë mendoj që 25 prilli ishte ajo që përcakton pse jo dhe 6 marsin. Sigurisht që 6 marsi në gjithë problematikat e saj soli këto që proloj 25 prilli, mendoj vetë. Dhe kjo është një diçka që tashma dihet. Data 9 shtator, ka kënë darja, ose dalja në pa e gjitha saj problematike që ne kemi kalua me 25 prill si Parti Demokratike. Largimi i Zotit Berisha nga grupi parlamentar si personi shpallur në ngrato, nga Shtetet Bashkuara, jo nga ne, krijoi këtë situatë si ne përjetuam për disa muaj, dhe prodhoi 6 marse. Sigurisht që absolutisht nuk është e mirë kjo për Partinë Demokratike në një situatë tillë si ne u gjinme gjatë asaj periudhe. 6 marsi tregoi mas miri ndarjen ose mos ta përkufizojmë e dy lidrave që kanë drejtua Partinë Demokratike, si Zoti Berisha pse jo dhe Zoti Basha. Unë mund ta quaj si person elektoral një duel mes atyre që kanë drejtua për shumë vite Partinë Demokratike. Por kjo nuk dha absolutisht asë një favor të madhë për të armen, pse jo, edhe për Partinë Demokratike, në vazhdimësi. Unë i referohem pyetjes suaj, edhe ka këtë përgjigje. Partia Demokratike, asë ka fitu Zoti Berisha, asë ka hum Zoti Basha. Unë besoj që ka hum Partia Demokratike. Si, ajo me vull... Partia Demokratike. Ajo me vull, apo e shpjeliris? Unë them Partia Demokratike. Që ose unë them Partia Demokratike nuk baj asë dhe një lojë ndarje në këtë drejtim. Matematikisht, i ndëruar gazetar, çfarë do lloj përdogoritje në rastin konkret 6 marsi prolloj një luftë individuale mes dy personave, por nuk prolloj kur gjatë mirë për Partinë Demokratike. Shpresoj dhe besoj që ajo, ai 6 mars, reflektoi pozitivisht, pse jo, për të gjithë demokratët, edhe ata që shpresojnë edhe besojnë për një të armë më të mirë për Shqipërinë. A mendoni se ishte një mësim për Partinë Demokratike zyrtare, nëse mund të themi kështu? Unë besoj që ky ishte një prodhim jo i mirë, jo thjesht për leadershipin aktual të Partisë Demokratike. Unë mendoj që ishte për gjithë opozitën shqiptare, në tërsinë e saj, dhe në veçantë për të gjithë qytetarë shqiptarë që kanë besuar në dyshim. Kjo prolloj një realitet të vërtet se si ashken e angazhuar dhe përqendruar opozita shqiptare deri në këto momente. Prandaj Zoti Rama, qeverisë i qetë edhe vazhdon qeverisën e tina në këtë nërë. Kur një ko, situatën ne kuptojmë gjithë sot që në qëfar gjenet ashtë. Atëherë gjithësi, 6 marsi në i farmënëre tërgoj që edhe ata që konsideroheshin deputet besnik të Lulëzim Bashës, të shme kanë bërë këthesën në i farmënëre drejt fërdores, apo jo? Në para, më në këmë përqenë riformulimi i pytjes, me gjithë dëshamirësin që kam për ty, si gazetar, por gjithmonë t'i prolon pytje
që në fakt qëndron. Sepse besnikët ne mund të citojmë, po unë nuk mund ta quaj besnikët e Elbasan Bash. Ne jemi deputet të Partisë Demokratike. Jemi deputet të votuar nga kjo sigel e Partisë Demokratike. Sigurisht të votuar nga elektorati dhe qytetaria e Marsis Mallit. Flas personalisht për vete, se pyetja po më drejtohet mua personalisht. Dhe në këtë kënveshtrim, unë nuk mund ta marr as të përkufizuar pyetjen tuaj. Megjithatë, ndjes për këtë replikën që bëna para pyetjes, por e vërteta është që unë jam deputet i Marsis Mallit. Dhe këtë e thëmë me gojën tratë. Dhe në fakt, qëndrimi ju i ka qenë, dhe thoi me një eshëm pas 6 masit, madje edhe, aqësa kemi parë në media, kemi thënë që jeni gati të leni edhe mandatin e deputetit pikrisht nëse nuk ka reflektim nga partia demokratike. Qëka dhe thot, pak në shurë, lexojmë ne, që Ramon Lika e qëndron vazhdimisht në krahët e elektoratit e ti, apo jo? E vërteta është që gjatë të në mujve ju e dini shumë mirë, që nuk ka shkenë në letë më galuaj situatë tilë, qose Partia Demokratike filloi një ndarje kaq të fuqishme mes vetes. Sigurisht që absolutisht për asnjë moment vetëm unë nuk mund t'i them vetes se më kaluaj një periudhë mirë. Përkundrazi, kam kurajën e plotë sot t'i ta them para jush që për këtë periudhë, që është mazdas 10 shtator, e deri në këtë moment që po nap një intervistë të tillë, unë besoj që jam kënë njeriu më i larguar, njeriu që nuk kem kanë absolutisht asë dhe njëherë dheri sot, balë për balë me qytetarët e mi, për faktin e thjesht pej situatës si u kryua. Por kjo nuk do të thotë që unë jam largua nga elektorati. Për kundrazi, kam rujt fuqishë, dherin këto momente, të gjithë prolimtarin që ka nëllë, mëna loj pëse jollë, mëna opozitë shqiptare, dhe para pak diqë, mund të mas datës 6 mars, unë kam bëtë deklaratën time në grupin parlamentar dhe jam drejtua kryetarit aktual Zotit Basha. Jam i gatshëm në çdo lloj kohë me ri për kthye edhe një herë për opinionin qytetar të Marsis Malle atë deklaratë që kam bëtë. Besoj që kjo është më vlefshme. Se çdo gjë tjetër. Po përse duhet një qëndrim, pa them, nga Ramadan Lika, një kohë që në fakt dhe duhet një qëndrim i tillë, pse jo, dhe nga deputetët e Shkodrës, që cilët për hir të vërtetës, pak në mediatike ne kemi vënë re, nuk e dim çfarë kanë bërë në Rrugos, por kanë qenë disi larg në mbështetjes së kandidatit për zotit Bar, zotit Mushati. Ndaj, përse duhet ju të ishit, pa them, zoti Lika, pikërisht nga Marsi e Madhe, që profesor në dratën Marsi e Madhe, të jeni kaq i gatshëm ndoshta për të kontribuar, nëse të thuash këtu, për të mirën e Partisë Demokratike dhe jo kreu aktual zoti Basha dhe ata që në fund fundit kanë përgjegjësinë e drejtë për drejtë për ballë kësaj gjendje ku ndodhet Partia Demokratike. Unë besoj që çdo deputet ose deputete e qarkut Shkodrës ka të drejtën e vetë se si mendon gjërat, se si i thot ato, pse jo, edhe deklaratat e tyre për ballë qytetarve që realisht ata kanë në mështetje, pse jo, edhe ata që i kanë votua. Unë nuk jam tu për të gjykuar se çfarë qëndrimi të bajnë, ose majnë deputet e qarkut Shkodrës në këtë çështje. Sigurisht që unë mundohem, jam mundu dhe mundohem për me kenë korrekt me vetën rallë parë, edhe në nërët veçantë për me kenë korrekt me qytetarë që i kanë besuar të vetë edhe në kanë votua edhe unë jam profesusi të yre në atë parlamentë. Mendoj që këtë gjë unë e kam dëshmuar fuqishëm që është ditën e parë që unë vëmban betimin në atë parlament. A sa keni informacion ju? Ka të deputet Shkodrës që kanë përgëzuar përfitoren Bardhës Pahim? A ka deputet? Të PD-s, të qarku Shkodrës që kanë përgëzuar përfitoren, se në fund-fundit unë do të konsideroj një fitore sërishës dhe atës. Ka është një pytje... A sa keni informacion? Kja është një pytje, mbes pytjeve, që realisht t'i e banë këtë nërhyrje, por sigurisht Zoti Lika e ka kurajën të japin përgjigje dhe kësaj, pas një lloj hezitimit, një ndër deputet e qarkut Shkodrës, kur shpallet fituesi, jam unë që e kam urua te. Pse? E kam urua. Këtë thjesht,
fitusi nuk gjykohet kur. Edhe në qovë se ti nuk e kej me dëshirë. Fitusi është fitus. Dhe në këtë kanë rështërim unë besoj që Zotis Pahia ka ka njëri aktiv. Ka për më jeshtë zëkur një shumë. Atë njëri unë e kam pa gjatë fushatës të 25 prillit. Dhe sigurisht që dinamika tina nuk u nalu për asë dhe një moment, dhe besoj që ai morja që realisht e ka pas të pritshme dhe i ka bëmunim, besoj unë. Dhe e them që të nuk e, pas nuk kemi pse bët pas gjelozina, as Zoti Lika, as deputet e tjerë qarku të Shkodrës, për faktin që fitusi mbetet fitus. Emilia Kulliqi u rështu krahas deputetëve, se kështu tashmë quhen, të Fordores, një ditë më parë. Është thjesht një rështim numrash, apo mendoni që tashmë edhe e kondryshuar? E vërteta është që unë nuk e kam informacionin zyrtar për këtë që ju thoni, sigurisht që është e drejta çdo deputeti edhe deputetje për me ba për zgjedhjet e veta, dhe për sa kohë që nuk e kam këtë informacion, unë nuk kam pse një vazhdoj bisedën ma gjatë, kupton, se nuk e kam informacion t'ilë për zojën Kulliqi. Zhvillimet brenda grupit partijës demokratike naturisht që kanë patur, po themi, nërthojësa për plasje, diversione mendimesh, kërkesa, ultimatume, tërheqje, jo tërheqje, po tërheqje, të gjitha këto. Në optikën tuaj, ku e çojmë Lëvizjen Bashën? Unë mendoj që mbledhja e parë e grupit parlamentar, mas 6 marsit, ka sjell komplet një, kanë veshtrim komplet tjetër të grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Sigurisht që është bërë një mbledhje e gjatë, mund ta quaj maraton, për shumë e shumë orë, them që ka vazhduar deri dikun ka ora gati 1 e natës, kanë folur dhe kanë dhënë mendimet e veta të gjithë pjesa më e madhe e deputetëve të grupit parlamentar, një ndër ata ka marrë fjalën edhe vetë, si deputet i qarkut Shkodrës ose i Marsis Mand në veçantë, kam shpreh mendimin tim, mendimi im është kanë i qartë, i konsoliduar, dhe i mbahem asaj që unë kam dekterua, jam i gatshëm në çdo lloj kohe të zbardh 100% fjalet e mia, se çka kam thënë në atë grup parlamentar, dhe besoj që jam kanë deputeti i katërt mos gabon që kam marrë fjalën në atë grup parlamentar në atë takim të asaj nate, dhe kam deklaruar publikisht që i kam kërkuar Zotit Basha që të largohet nga drejtimi i Partisë Demokratike. Kam dhënë arsyet pse ty të çon të kjo pikë dhe të hapet rruga një zhvillimi të ri, të hapet rruga një konkurrence të re për të armën e Partisë Demokratike. Në fakt Ramon Lika realisht nuk e një frikën në politikë, por kësa rrallë kam një pikë. A kishtë frikës dhe prashton dhe ju, se kur prashton e së një brishën, nëse ju dhe prashton dhe shumë më kolletë? Frikën më të malë në jetën time e kam elektoratën tim. Absolutisht asë i loj frike tjetër nuk kam, asë nuk e mendoj se duhet kam asë për të armën. Unë sot jam një ndër qytetarët i Marsis së Madhe, edhe një jem jashtë zëku një shkrenar, për faktin që këta njerës kanë besua të vetë. Sigurisht që me ta një uritë mija, me ta në punën time, me ta në angazhimin tim, gjithë shka të bajnë, për sa të kam forcë, edhe mundësi, edhe dije, vetëm për mundësinë e madhe. Gjithë shka tjetër, për mua, nuk është absolutisht e rëndësishme. Ndërkohë që vazhdojnë debatet në grupin parlamentar, ndërkohë që Basha, e them dhe herë, nuk dërhiqet, por tërhiqet. Pakën që të janë të lërat politike që dërinë sot. Mendoni që
do të jetë afër dita kur ai do të hapin rrugë, ose si thuhet ndryshe do të hapin gravën brenda Partisë Demokratike për të patur një PD të madh të bashkuar, sepse ka shumë zëra që dëshmojnë nga rradhë të dy grupimeve politike të brenda Partisë Demokratike, po konvergojnë njëra me tjetrën pikërisht për të çuar tek pika e bashkimit apo jo. E vërteta është që pjesa më e madhe e grupit parlamentar zotit Bashaj ka kërkuar dorëheqje. Në takimin e dytë që është bërë, mund të them 90% e grupit parlamentar i kanë kërkuar dorëheqje në zotit Bashaj. Sigurisht që zoti Bashaj besoi dhe e mendoi me kanëveshtrimin tim dhe me kanëveshtrimin e të gjithë bashkëpunëtorëve dhe bashkëpunëtorëve të mia në atë grup parlamentar që ai do të dinë me lëzua drejt, mirë dhe pastër për veten, jo për grupin parlamentar tashmë. Ne kemi marrë atë vendim. Dhe kemi marrë atë vendim në kusht plot. Dhe mund të them me bindje që 90% e atij grupit parlamentar i kanë kërkuar dorëheqje. Sigurisht që dorëheqja përfundimtarisht është në dorën e vetë atij. Që ju kuptoni shumë mirë se si funksionon edhe statuti i Partisë Demokratike. Por unë nuk mund të mendoj kurrë që një kryetar partie, kur një grup parlamentar të kërkon dorëheqjen, ti mundesh për me zgjidhur rrugën që nuk e dalje më. Absolutisht ti mund ta zgjidhësh. Por siguroj me bindje të që ne jemi të vendosur në atë vendimmarrje. U sigurisht zoti Basha do të konkretizojnë këtë. Nëse jo, asgjë aty. Nuk ka zgjidhje grupit parlamentar. Mendoni që grupi kuvendori PD-s aktuali dhe pjesa tjetër realisht po punojnë për të bashkuar, a ka ndonjë krizë që në fund fundit e pengon të lloj bashkimi si pas jush? Ne, si grup parlamentar, për me kënë të sinqirt me ju sot, absolutisht ne kena pas komunikim edhe gjatë saj për jule, po thomë që keni pas në dasi. Dhe, sigurisht që mazdash 6 mars, ne po afrohen shumë më shumë gjërat me njëri tjetër. Unë mendoj që, ndoshta, nuk mund të them të përkufizu me se kush është dita, por unë besoj që me na pak diç, ose për me kenë mëjë sinqirt me ju, shumë pak jau, që grupi parlamentar i Partisë Demokratike do të jenë unik, si shka kanë, me datën 9 shtator. Ne po punojmë, po thomë, grupi parlamentar i ndarë për momentin, si mund të qunë i desa të kuptonë, pjesa voltorës edhe pjesa legjitime PD-s. Partia Demokratike, dhe unë mendoj që gjerat po ecin mirë. Po punohet për një platformë që besoj për pak ditë do jenë edhe publike, se kush është kjo platformë, kush janë pikat që do të diskutohen mes palëve dhe Partia Demokratike të shkojnë drejt e ri bashkimit. Cili është roli aktual? Ishë në nëngëtajt për të dhe kryetari grupit të Partisë Demokratike, zotit Rushaj? Dhe zotit Kredon Bushati, për e bashkojnë të dytë të cilët të dy u shmangën një farmërëre pikishtë dhe para gjashtë? Ashtë një pytje pak prekse për mua, tu pas për asumë që si ishë kryetari grupit parlamentar Partisë Demokratike dhe ishë nën kryetari pari Partisë Demokratike, zotit Rushaj, tu kanë edhe bashk shatar me njëre i tjetërin, jam në gjenit që t'ja përgjigje, pas një loj dileme ose diplomacijet politike, zotit Rushaj ashtë njëri shumë koshend, njëri i pasë e njëri si këzonë vlera të jashtë zakonshme. Me në Partisë Demokratike dhe unë njëmë kërnarë, sigurisht që jam një kërnarë gjatë asaj për jule, si ka drejtu grupin parlamentar të Partisë Demokratike me dignitet, i njëri i pa kontestushëm, pse jo, edhe nga mazhëranca, për faktin që ka pas raste gjatë seansa parlamentare si ka nëshu dhe protokolli i seansave, vetëm me mirë kuptimin e tina, pra njëri që gëzon respekt më të gjerë se vetë Partia Demokratike. Besojit që edhe armja e zotit Rushaj do t'jenë pozitive,
është pjesë e grupit parlamentar të Partisë Demokratike ta theksoj këtë disa herë nëse e doni, nuk ka asnjë lloj ekuivoku. Jashtë saj që unë po them, sigurisht që për disa probleme tina, po them, personale, ka pas një stepje, ose mund kemi pas një shputje nga arena e përdiqme politike, por kjo nuk do të thot absolutisht asi gja me ndryshimin e tina ose me qasin e tina politike dhe për tarmen e ti politike. Të një sigur për vetë. Nërko që folë shumë për reformën territoriale, sepse në fundë të shme këtë arkasin, kemi dhe i vitë që do vinë zilet në nore. Qëfar po bëhen? Se ndo është ta politika e turbulojt dhe sigurat? Para se me kalu të pytja, për i na përgjigje dhe për Zotin Bushati, absolutisht që është një deputet së thëmë sot shumë aktiv, një njeri që do të jam i sinqert me veten, nuk e kom pas këtë përqëmëri për atë person, do të jam shumë i sinqert, thash, për personalitetin e tina, nuk e kom njofë nga afer, nuk kam punu nga afer me te, kom pas komplet një menim tjetër, sigurisht që mazda zle shtator, kam nëshu komplet qasin ndaj ti personi, njeri shumë aktiv, njeri që e thot mendimin e tyna, qindru parlamentar, pas një lojë e zetimit, pse jo, edhe në seancat parlamentare, pse jo, edhe në komisionet për katë se ne ku jemi, dhe kam kriju komplet një pështypje dhe një qasje tjetër për Zotin Bushati. Dhe mund të them sot, në tanë këtë aktivitet disa mujor, ashtë aludua gjatë saj periudës funit, gjithësësi, Zotin Bushati është të partia demokratike dhe do vazhdojnë tjenë të partia demokratike. Rikëthemi të kë reformën të rejtërale, sepse është një pikë mjaftë në zemë dhe mjaftë, pse jo, e diskutuar edhe nga vetë elektorati, se pak në rrasin nga vetë për marësin e madhe të acitojmë, ka da një hartë që ndanë në dy pjesë. Sa dhe si jeni informuar pikish për këtë realitet, nëse mund t'i dy dhjo? Unë mendoj që kjo hartë që ka dalë dhe në këtë moment, unë nuk e di se ku ka dalë kjo hartë, dhe nuk e kam patë dikon, që mi lanë përgjigja saj që thoni ju, por gjithësësi unë e respektoj dhe vlerësoj atë që ju thoni dhe mundet me kanë dikun, por nuk e di se ku mund të jetë. Është një hartë madje e bërë publike. Unë respektoj çdo lloj harte që janë zyrtare dhe e legjitime, por unë nuk mund të vlerësoj një hartë që nuk mund të quhet legjitime. Normalisht jo, se legjitime është. Kjo është një retorik ose dëshira, ose dëshira grupime është njerëzish. Absolutisht edhe kjo është e pranueshme. Në demokraci ka drejt gjithkush të shpre mendimin e ti, dhe çdo lloj menimi konsolidohet edhe hidhet në grup edhe merret. Çdo lloj menimi për një apo dy bashkinë në Malësinë e Madhe. Nëse mbahet pyetja mos sot, e para herë si mbahet pyetje e tillë, unë besoj që kjo përgjigje do vinë në kohën e duhur. Dhe koha e duhur është që ashtu kriju grupi punës, pozit, opozit, sigurisht që aty do dalin gjithë problematikat, por detyra që kemi ne, që unë sot, pse jo, unë e shfaqe dhe i bëj publike, e deputet dhe si djath, të dalin, të takojnë elektoratin, të marrin menimet elektoratit, dhe të gjitha këto menime, do i shkojnë komisionin për kacë. Pra ndaj që, së kuptoj asë dhe një lojë harte, se kush janë të harte dhe, kush janë të harte që diskutohen ose flasin për të lartë. Proni i thatë, endojnë në si e madhë, pa në këshu është konceptuar. Gjithë është qështje që vërdet du t'i lanë kohës, por në është a kohës du t'i lanë edhe pyte atjetë që në kisha di shio të beja. Eshtë në ambicit tua të kandidori nesër për kryetarë bashkisë? Ka një vidë? Për sa kohë që mu më bua një pyte t'il për ndarjen teritoriale, unë besoj që fola shumë pasër, jam shumë i sinqert për përgjigje si jep, absolutisht e curia e kësaj ndarje është deri në këtë moment, në këtë fazë që ne flasim, akoma nuk janë ngrit grupet e punës si nga opozita e lepozita për të shqyrtuar mendimet. Sigurisht që unë marë mendime të përdiqme, ja filloj nga Velipoja Mërmoshit, deri në vinë e vrasë, ku është ndame Marësia Madhe. Dhe, unë sot, nuk munën për me vequë diçka se kush janë të menime. Por, unë besoj që një jetarme jo të gjatë, do zbardhë dhe të kjo situatë dhe do dalin në vërteta. Unë mendoj që tu kanë deputeti Mërësisë Madhe, unë përfajsoj Mërësinë e Madhe sot.
Nuk përfaqësoj. Pra do të thënë për përfshirje. Nuk përfaqësoj asnjë lloj harte tjetër, vetëm atë hartë që është ekzistuese. Qartë. Ndërkohë që e çekëm pak më parë, realisht situata në zhvillimet në Partinë Demokratike janë një terren i hapur për të lëzuar korrupsionin, mosqeverisja sa dhe si duhet, e të tjera kësaj natyre. Realisht, ne ju kemi ndjekur në Kuvendin e Shqipërisë, keni ngritur një problematika që e shqetësojnë mërësinë e madhe, dhe vërtet, jo thjesht për hir të bisedës që ne po bëjmë, por keni gjetur një mbështetje dhe një përkraje madje, nëse në themi kështu, dhe rrethoj se një flet adrim dhe nga gjithë qytetarët, sepse ngrihet për herë të parë nga një deputet i mërësisë madhe e gjithë problematika më të veçantë për sa i takon kulturës, sportit e të zhvillimit të tjerë në mërësinë e madhe. Por më duket se këto kohët e fundit ndoshta atë problematika që ka vetë PD-ja një përgjumje shumë e madhe Partisë Demokratike për të bërë opozitën e duhur lokale. Bashkia sikur ka rënë gjumë sepse kërkues nuk shqetëson, bën vetëm punën e saj siç i dëshon ajo vetë. Do ta shohim një ditë opozitën rrahën në Marsinë e Unë. Pak më përpara më bën një pyetje që a do kandidojnë zoti Lika për pushtetin lokal? Mos gabojmë. Po, po. Sigurisht që unë i lash përgjigje pyetjes për sa i përket hartës. Ishte për dhënë kulturë. Sigurisht që zoti Likaj është përfaqësuesi i qytetarëve të Marsisë së Madhe. Ky gjë e kam thënë edhe ditën që kum babet timin, edhe sigurisht do e rri korrekt asaj. Dhe ditën e fundit, ku do si të janë. Për sa i përket pyetjes tuaj, a do rikthehet zoti Lika për me kandiduar për pushtetin lokal, kjo mbetet për t'u pa gjatë kohës në vërsim. Ramadan Nikaj, në këtë përgjigje sot, opozitë. Do i rri korrekt elektoratit edhe kërkesave të elektoratit ti. Do kemi opozitë ndaj bashkisë? Absolutisht, do t'kenë opozitë edhe osigurojme bine që opozitë edhe opozitë shumë të fuqishme, për kundrazi, unë në përmjet televizorit tuaj i e them hapur drejtuesave të bashkisë Marsisë Madhe që opozita do rikthehet, opozita do t'jenë shumë e fuqishme dhe do t'kesh një oponens të jashtë zakonshme gjatë saj periudhe. Zoti Likaj, natyrisht janë vërtet probleme shumë të mëdha që ndeshet çdo qytetar ndoshta kudo në Shqipëri, edhe me çantinë Marsinë e Madhe. Unë e kam bine të që një orë, por po ju citoj një fakt, në është më shumë për të nëzitur pikisht për opozitarizmin, jo ju, por gjithë opozitën në Marsinë e Madhe. Për e 2 ose 3 muish, një mërësor, Bar Kelaj, dhe një gru, Sara Ndjote, Ilini Kakacaj, kanë mërë nismen dhe kontribojnë në përmjet të televizionit publiku dhe revistës fjala, duke realizuar në një paket ushqimore për 10-15 familje që do vojnë në, Marsinë e Madhe. Në i kohë që në do thoja, bashkia thuj se i ka harruar totalisht. Dhe ne ku shkojmë atje, në komën tonë, në ato familje, realisht, e them të me shumë keqardhje, vërdet, ato nuk janë thjesht për një paket ushqimore. Janë primim të madhe, sociale, shëndetësore dhe njërzore. Pikisht në këtë kontekst, sa do tjetë e prekshme, dora e opozitës për të zgjuar nga gjumi letargjik pushtetin vendor, pushtetin qendror, sepse ndoshta po i lidhim dy pyetje bash. Sot para votimit të bashkisë në publik është ngritur edhe çada, jo Lilis, por çada e këshillimit kombëtar. Ndoshta nuk mund ta përcaktosh ndryshe, por ato pyetje që analizova absolutisht kam binin që shumë shtirë dhe nuk hynë në bukur kujtë asnjë mërësori, përveç dy apo tre vete që pretendojnë të kemë aksese të tjera. Gjithsesi, ndoshta kjo është një parantez, mendimi i vetë. Para këten, disa pyetje që janë shumë prekse për mua, jo thjesht që unë s'du t'ja përgjigje pyetjes, por realisht unë jam shumë i ndjeshme kur mbanë pyetje tila, tu pas parasysh që jam edhe njëri shumë i ndjeshme, jam njëri që... Keni dhe nga ju këndër gudhën të ujtë përgjigje në këte... E vërtet anë që shputën për rëtorix edhe pozicionit tim politik, kalojnë në pozicionin social-qytetar, si çdo qytetar tjetër, dhe unë e kuptoj më mirë se kur kusht tjetër, se njëri që jam le rrit dhe transformua
me shumë problematika, me shumë vujtje, me shumë halë dhe sot ndollëm tuku jam, sigurisht që unë ashtë stres edhe atë pjesë të shoqërisë që realisht ashtë e harruar, unë e ndi jashtë dhe unë e shumë. E vetë me gjatë që unë mund të them aktualisht ashtë që jam i gatshëm, bashkë me ju, për me pa nga afër këto problematika, pse jo, puna ime, ashtë që gjitha këto problematika të qoj të templi i demokracisë natë fultore, unë këtë mund bunë bëj. Mund bëj edhe tjetërin që të ministrit përkatëse, në mënyrën ma publike, unë të tregoj veten se kush janë të problematika. Që do të bëhat në këto problematika? Si do zhidhen të problematika? Pra, jam i gatshëm, pa pushim, për me quë zërin fuqishëm. Sigurisht që, palan, mrapa, edhe ndimin time si deputet i Malësisë Madhe, në mënyrë të veçantë. Atëherë unë të ftoj që në një nga këto familje që realisht është për të hyrë në librin Guinness, unë mund të lutem, të ftoj të shkojmë të lutem, unë për vete aktualisht mund... Që ti të përcjellësh realisht një situatë të tillë se jo nesër edhe me video që transmetohen në publiku. Unë aktualisht mund bëj këtë në mënyrën më publike, për me keni sinqert, se njeriu do të luftojnë me ato që realisht ti sponon. Më shumë si shka për ju është sot është fjala. E vetë një gjanë si unë mund bëj këtu, ole mund vend dispozicion, jam i gatshëm, dy rogat mijat si deputet, ti vend dispozicion për këtë familje. Aktualisht, kjo është nima individuale që unë mund e me lanë si deputet i Malësisë Madhe. Të një shpesojnë... Dhe kjo është puna ime, këta e në fondet e mija, edhe këtë gja unë e bajnë pa asë dhe një lojë nëzitim, për me të shiren edhe me të shirin matë male. Atë e ne shpesojmë që këtë zërë të uim, të adegjojnë edhe të tjerë për shqiptarën, e se veshë i tyre është të qekër pikisht për shpirëta që lëngojnë në shtrate legimit, unë të themë, kam gjetur nga të familit që jetojnë prej 4 ose 5 vitesh në shtratë po quras njerë. Dhe në burra dhe gra që vërtet edhe në emër të kurtin jo, që vërtet ndjen një ju keqardhje. Dhe çika, e them këtë ndoshta edhe shumë për të bërë propagandë aty të dy personave që në fundit e kanë dhënë dëshirën aty për një burr, por unë kam shpresë të tjera. Është vërtet një satisfaksion shumë i veçantë. Një grua sa ndjote shprehet nga djersa vet me shumë dashamirësi dhe ka dërguar edhe me pak, jo pak, të holla dhe ndihmë pikërisht për të familje, kështu siç ka ndodhur tash edhe më sërën tjetër për Arkele. Edhe një herë, Partia Demokratike tashmë do të ketë partia fortore, sa më themi kështu, do të ka planifikuar dhe një kongres. Mendoni që do të jeni së bashku gjithë aty apo është disi larg? Unë mendoj që i erdhi momenti të jap përgjigje të gjithë saj situate. Që sonë kam deklaruar që jam i gatshëm të dëzhoj dhe mandatin tim për ribashkimin e Partisë Demokratike. Por që unë du të nërinë? Në fakt, nuk mund të konceptoj që du të një mëjë mandat drejqa jote, pikish në të rritin, për nëj... Me lejoni, unë e kuptoj, nëse është të nëvojshme, kom thamë, për ribashkim, kështu është, ligjerat drejt... E kuptoj mesajën, në kuptoj qartë. Sot, unë do bëjnë gjithë shka që Partia Demokratike në Malësinë e Madhe të bashkohet të tjenë unike. Kështë ajo që unë deklaroj sot, do bëjnë gjithë shka për që kjo gjanë të unifikohet, edhe kam binje se kjo gjanë do nulli së shpeti. Përsa i përket për zgjedhjeve njëra tjetërën, besoj që kjo do i tokoj një të arme, të ikum të në retorika momentit, Partia Demokratika është një, dhe do t'je një. Dhe unë gjithmonë kam pas besimin, edhe vazhdojt kam besimin, që kjo gjanë të ndollë së shpeti. Pra unë do thoje, nështë në korrigjerë, nëse do funksionë, unë do thoje që deputet e Liga është me partinë demokratike, është profesu si partinë demokratike, por me objektivin e vetën që tashme Gruzin Basha duhet hapin krajnë, dhe për jo? Jo duhet hapin krajnë, për grupin parlamentar e ka hap krajnë. Aja është i shkarkuar dhe kjo është takstative nga grupi parlamentar. Tashme, s'ka mundësi të shkarkuj ju, më? Sigurisht që përsa ko që statuti i Partisë Demokratike e lejon ata dhe me janë tarë për me kena të ku është edhe mund të bëjnë. Por, unë besoj që grupi parlamentar ka shumë ma fuqësia kuptën se individi këtu.
dhe ne shpresojmë dhe besojmë që mos shkojmë të problemet, që nuk duhet shkojmë të marrim vendime ekstreme, pse jo ndoshta edhe për Zotin Basha edhe kurse qoftë tjetër. Se grupi parlamentar ka të drejtë legjitime me marr nisma edhe deri në largimin nga Partia Demokratike. Ky gjë besoj që ju e dini. Ne nuk mendojmë që të shkojmë të kjo pikë. Mendoni që pikërisht Partia Demokratike dhe ju, kur them ju, kam parasysh të gjithë grupi kuvendor, do keni një qëndrim ndryshe ndaj qeverisë pikërisht edhe në këtë krizë që realisht ndoshta më shumë se diçka edhe po vetë artificiohet nga qeveria shqiptare me fikje dritash, me pushim për arsye kursimi që realisht është një gjetje që nuk e di a funksionon vend tjetër të botës të sa natyrë. E vetë në gjanë se unë kisha me kërku për me shku për te i pak pytjes tuaj, për me kene sinqerët bashkë me ju, unë kisha me dashtë në këto momente, si përfaqësues i Marsis Male, me pas sa ma shumë informacion për gjitha këto problematika. Pse jo? Që unë t'jam i gatshëm, t'i këto problematika me quat i ku duhet realisht. Kjo se ne lëm gjanat në kuadrin e diskutimeve, sigurisht që personat përgjegjës, se realisht kanë autorsinë e plotë për me zgjidhë problemet, ata do vazhdojnë rrugën e vetë. Sigurisht që unë kam kurajën e plotë dhe në përmjet të lizërojt tu e bëjnë thirrje qytetarve, individave, kushdo që shet një problematik të më shkruajnë, mos të ezitojnë për më shkrua edhe në 12 natës edhe një natës edhe në 2 natës, ty një të binun edhe të sigurt, gjithë shka që do dhinë celularin tim, do shof edhe do e qoj aty ku realisht duhet të qoj. Kjo është dytyra jeme, kjo është dytyra që realisht ata më kanë ngarkua edhe kjo është ajo që unë baj avokatin e qytetarëve të Marsis Male. Atëherë, zotë Lika, unë fanarit për këtë bisedë që ne realizojmë së bashku, natyrisht të uroj punë të mbarë, realisht është e vështirë, sepse ka vështirësuar vetë politika dhe qëndrimin e një deputeti që në fund më shumë se sa duhet merrej me zhvillimet brenda fetë kampit politik, ju do të ishte shumë më të dobishëm ashtu siç keni vepruar edhe veprime të tjera pikërisht për hallë dhe shqetësimet që kanë qytetarët, për ato problematikat që ende lëngojnë në Marsinë e Madhe prej 30 vitësh nga ato që ju keni cituar herë të tjera, se unë nuk po i rrështoj, dhe me të tjera, pra edhe njëherë, le të shpresojmë që do keni kohë dhe hapësirë më shumë për të angazhuar me këtë hallë këto probleme, por pse jo, edhe unë bashkohem me ftesën tuaj që qytetarët e Marsinës së Madhe, por edhe më gjerë, të trokasin në veshin dhe zemrën e Zotit Lika pikërisht për të përcjellë ato shqetësime atje ku është templi i Marsisë ku vendi Shqipërisë. Edhe herë ju falenderoj shumë për intervistën, ju falenderoj jashtëzakonisht shumë për bashkëpunimin që keni pas në vazhdimësi me mua. Sigurisht që kam kurajën edhe pështes të gjitha mendimet që ju shprehet, jam i gatshëm të bashkëpunoj fuqishëm për interesa të qytetarët Marsisë Male, për kundrazi me humor, për e them, po është e vërtet kjo si unë të shprehi, që do bëhem edhe unë pal bashkë me ju si pushteti 4 për interesat qytetarët Marsisë Male. Pa parë gjiku kur posicionin tim. Ju falenderit. Ju falenderit juve.